Osmani nuk rezistoi as 24 orë në Big Brother VIP Albania. 44 vjeçari u fut mbrëm në shtëpinë e Big Brother VIP, por sot është vënë në pranga. Osmani ka qenë i dënuar me 2 vite dhe 6 muaj burg për veprën penale të mashtrimit dhe ditën e sotme është ekzekutuar urdhri lëshuar nga Prokuroria e Tiranës në datën 9 maj të vitit 2022. Për arrestimin e tij, Liam ka përvetësuar 17 bileta turistike për në Gjermani, për të cilat nuk ka kryer pagesat përkatëse. Ngjarja ka ndodhur në vitin 2019.